Shpikësi dhe artisti famshëm Leonardo da Vinci ikën nga Italia dhe shkon në Francë. Në vendin e ri, ai bashkohet oborit francez, ku me ndihmën e princeshës Marguerite, eksperimenton me mjete fluturuese, shpik makina dhe studion trupin e njeriut. Të gjitha këto për t'ju përgjigjur një pyetje jetë. Cili është kuptimi jetës? Shpikësi, e diel, ora 18:30 në Bang Bang. Thank you.